Ndahet nga jeta legjenda e humorit dhe ikona e komedisë, La Paz, një trashëgim në të çmuar. Legjenda e komedisë në Hollywood, Charles Rayner ka vdekur në moshën 98 vjeç, regjizori i komedive të Steven Martin, The Jerk. Dhe tjetra, njeriu me dy tru, ishte gjithashtu i famshëm për bashkëpunimin e tij me Mel Brooks. Një revistë famshme konfirmoi lajmin duke raportuar se publicisti i tij tha se ai vdiq për shkaqe natyrore ditën e hënë natën në shtëpinë e tij në Beverly Hills. Së bashku me Brooksin, Rayner u bë një ikonë komedisë sebre amerikane për rutinën skicave të çiftit, e cila u shfaq për herë të parë në vitin 1960 dhe u rit nga puna e tyre si shkrimtar në komedinë e Sid Cesarit.